Kosovë rreth orës 23, policia e Kosovës ka marrë një informacion për një sulm që është raportuar, do të thonë sulmi ka ndodhur në distancë në kërtesën e objektit të kuvendit të Republikës së Kosovës. Policia e Kosovës më një herë ju ka përgjigjur rastit duke nërmarë të gjitha veprimet e nevojshme operacionale dhe hetimore për të identifikuar kryesit e mundshëm në këtë incident kriminal. Sipas informacioneve që kemi pranuar, domethënë nuk ka ndonjë person të lënduar në këtë rast përveç dëmeve të raportuara materialit. Në bazë të hetimeve preliminare, domethënë vrejet që sulmi është kryer nga distanca dhe njësitë të specializuara të forenzikës janë duke kryer të gjitha procedurat për të arritur të identifikohet saktë me çfarë njëti është gjuajtur. Я пофолеран. Да. А, ну это. А, ну это. Ну, да, что я попофолеран. А, ну, понимаю, фолеран, сейчас. Окей. А здесь ещё пришла СПФ. Это тоже. Это тоже. Ну, пока вот я разберусь. Ну, ну. Вот.